Është tyrë seanca që ishte para parë të mbahej në rasin e ish aktivistëve të vetëvendosjes, disa nga ta tani zyrtarë qeveritar. Arlin Mandxhuka, Qerim Elshani, Edi Zenelaj dhe Egzon Azemi nuk pranuan tani sin seancën pasi Azemi kërkoi përjashtimin e prokurorës Fikrije Zeinullahu. Si pas Azemit, Zeinullahu ka qenë prokurore në rastet të cilat janë të përfshirë aktivistët e lëvizjes vetëvendosje. A i theksoj se në akt akuz ngarkohen si persona zyrtar, edhe pse nuk mund të akuzohen për një vepër të tillë, nëse një i pandehur e ka kryer veprën pa qenë në detyrë. Si pas ti, prokuroria duhet të mirret me rastit të krimeve më të rënda, e jo me postimet të Facebookut të cilat thotë se nuk përmbajnë as një kërcnim. Në anën tjetër, prokuroria Feizullahu tha se është e arsyeshme që kërkesa e tij të shqyrtohet në mënyrë që t'ju jepet mundësia të vazhdojnë tutje në përputhje me dispozitat ligjore. Arlin Mandxhuka, zëdhënësi lëvizjes vetëvendosje, dhe Egzon Azemi, ish asambleist i kësaj partie në Prishtinë, ngarkohen për veprën penale nxitja përçarjes dhe mosdurimit. Ndërka Qerim Elshani dhe Edi Zenelaj akuzohen për veprën kanosje. Të njëjtit po akuzohen se me dashje kanë kanosur gjykatësin e gjykatës themelore në Prishtinë, departamenti special, mentor bajraktari dhe prokurorin special Afrim Shefkio.